përshëndetje për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News. Jemi drejt për së drejti në këtë transmetim për këtë ditë ajnte datës 13 shtator, drejt për së drejti në programin Ora Juaj edhe për sot nga ora 6 deri në orën 8, fillimisht me pasqyrën e shtypit, pas në pjesën e dytë me telefonatat dhe shqetësimet, denoncimet e qytetarëve në 04-2344-720 dhe 069-670-2024. Ndalemi tek titujt e gazetave, fillimisht me Koha Jon. Argumenti kryesor për sot, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet ikën, deputetët rinë me pushtetin e Partisë Socialiste. Kryeshkrimi lexohet në faqen 3. 20 vjetori i vrasjes Basha, pushteti lidhur me krimin, është pengesa për ëndrën e Azem Hajdarit. Detajet i gjeni në faqen 4 dhe 5. Dialogu me Serbinë, Meta, Kosova ka nevojë imediate për konsensus politik të brendshëm, në faqen 24, përplasja Gjiknuri, Voltana Ademi, të japë dritën jeshile për bypassin në Shkodër. Forum të kryetarëve të rajonit, kryebashkiaku Veliej, priti në takim homologun e ti nga Sarajeva, Abdullah Skaka. Teatri Vasili po ndryshua ligjin e teatrit, do ndryshojnë edhe kryeministrin në faqen 10. Ish ministri i drejtësisë, teatri Manjani, nisma ligjvënëse, është antikushtetuese dhe e papranueshme në faqen 9. Vendimi, majoranca hap garën për teatrin e ri, Shalsi, teatri aktual, po prishet në faqen 10. Kreu i Amas fikje e sinjaleve televizive, 4 antar të Amas kërkojnë shkarkimin e Gentian Salajt në faqen 14. Vjen nga numri i djeshëm i Koha Jon, përgjigje detyruar ndaj ambasadorit rus në Tiranë në faqen 6 e lexoni të shkrim përmbyllës. Përfundoj me gazetën Koha Jon, zhvendosemi te Gazeta Shqiptare. Ishte për ndjekurit emrat e 250 përfituesve dëmshpërblimi financiar, kush merr paratë kësti të dytë, 3 muaj afat për plotësimin e dosjes. Si veprohet kur llogaria bankare nuk është aktive, trashëgimtarët duhet plotësojnë dokumentet në drejtorinë e pagesave. Renea mësyn tek të fortët e Niklës, 5 në pranga, kapen armë dhe municione, arrestohen Walter Bami dhe Lutfi Haka, operacioni forca e ligjit, policia bën raprezalje në orët e para të mëngjesit, në orën 7, në faqen 7. Homazhet 20 vjetori vrasjes Azem Hajdarit, Bëmbashkë Demokratët, Mesnik Mustafaj, PD-n nuk është aty ku duhet. Kreu i PD-s, do pastrojnë politikën nga krimi, Meta Demokracia do guxim, në faqen 3. Opinion nga Përparim Kabo, Deja flet me gjuhën e imazhit. Por rubrikën Opinion nga Astrid Patozi, po dësh sot më keq se para 20 vjetësh. Kuvendi i Kosovës, Veseli takon Metën, Ruçin dhe Bashën, konsensus për dialogun me Serbinë në faqen 4. 14 shtatori, motra e nanos telefonoi në ambasadë, si është i mbëllan, faqen 10 dhe 11 nga Ylli Polovina. Rëfimi 61 vjeçari nuk e kam përdhunuar vajzën time, më rrahun të pranoje, në faqen 3. Qelet ekspozita Greg Rama, raktat për ardin, ku she shëmton të bukurën, është i korruptuar e lezoni në rubrikën e suplementit, përfundoj me gazetën shqiptare, për colëm titujt në faqe të parë për të zhvendosur tek shekulli. Renea në fshatin në Tritolit, 4 të arestuar në Nikël, shoqërohen 11 persona, mes tyre vllai i Durim Bamit. Një arestuar dhe djali i Naim Çangës, që u vra në atentatin ndaj
Hajdarit. Do të Fleckenstein, kodi zgjedhor kusht për çeljen e negociatave, raportuesi për Shqipërinë, Parlamentin Europian për shekullin, zbatoni rekomandimet ose beodirit, reformat diskutohet edhe me partit e reja, në faqen 4 dhe 5. Zidhja, rezistoni, kjo qeveri ju ka frikë, nga Koço Kokdhima, në faqen 11. Juncker bëje do të dërgoj 10.000 roje në kufit e Balkanit, në faqen 6. Besan Nikasani, jam e pastër, prokuroria shkarkohet edhe në KPA, në faqen 14. Emrat për ndjekurit gati kësti dytë për 230 trashëgimtar, hapet procesi për dëmshpërblimin e ish të dënuarve politik, brenda 3 muajve, përfituesi duhet të dorëzojnë dokumentet. Arbëra Galliu, unë, djali i dy emigrantëve, pjesë e festivalit të Venecias, në faqen 18 e 19. Tender ndihma ekonomike, paratë shkojnë për sondazhe, faqen 16 dhe 17. Opinion nga Arveno Rozhani, reforma zgjedhore vetingu reali politikës në faqen 9. Projekt ligji qeveria do të hap garën për teatrin e ri, Shalsi, po reflektojmë në faqen 7 lexoni këtë shkrim përmbyllës të gazetës Shekulli. Dalemi tek e përditshmja tema, argumenti kryesor për sot, hetimet në Amerikë dhe përfshirja e kreut të PD-s me personazhe të dyshimt, Lulzim Basha, po i shtrëngohet laku nga FBI në faqen 67. Raporti Gazetas Shqiptare në pikën e vdekjes, ja të ardhurat e tyre dhe kush është me humbje, kush me fitim. Short lista në zyrën e Bashës, 5 kandidatët më të përfolur të opozitës që synojnë të rëzojnë dinastin Dako në Durrës, në faqen 3. Punësimi në shtet në nivelin më të lartë që nga viti 2005 sa shqiptarët zunë vend në zyrat e shtetit, në faqen 11. Të tjera shkrimi veçojmë, skandali fruta dhe perime me nitrite 10 herë më të lartë se norma, në faqen 6. Ema Andrea, sikur marna të mos kishte hipur në atë kamion, në faqen 10 dhe 11. Tani kuptohet pse ashim thatë që sulmoi Berishë, në faqen 8 nga Merobaze. Nga Kristo Mërtiri veçojmë 21 familje gjirokastrite në dezin Qirinj për qeverinë, në faqen 8. Çto desh ky takim, Albin, në faqen 9 nga Agim Vinca. Në shkrimi për mbyllës nga profesor Artan Fuga, në Shqipëri kemi mbetur vetëm ne që bërtasim, kam vendosur të jetoj këtu, nga që si kim dot, në faqen 9. Përfundoj me temën, dalemi tek MAPO, operacioni policor, mësymje mbi të fortët e Niklës, 5 vetë në prangë. Forcat speciale Renea dhe FNSH mësuj në fshatin Nikl dhe arestojnë 5 persona, gjatë operacionit janë kontroluar banesat e të fortëve të zonës, si Flamur Haka, njohur me pseudonimin Tuku dhe Durim Bami. Aksionin në orën 3 të mëngjesit nisi me ndërprerjen e energjisë, kapen e sekuestrohen armë, municione, para dhe makina të blinduara. Kufit, Kadri Veseli flet nga Tirana, territori i Kosovës pa negociueshëm, Kosova ka shtetin e vetë të pavarur, ka kushtetutën. Dialogu për mos sënimin të integritetit teritorial dhe mos pasje të asociacionit komunave serbe me kompetenca ekzekutive, në faqen 4 e rezonit flot. Seminari Media New Trends, Institutit Pashko, 21 pyetje nga studentët e komunikimit për Eni Vasilin, sfida më e vështirë,
tregu i padrejt me gjinin. Kinematografia financimet për industrinë e filmit Shqipëria, vendi i fundit në rajon. Suplement me apo sport, Dukat del kundër lojtarëve dhe vetë beson Panucin, t'japim kohën e duhur. Editoriali ditës nga Ervis Iljazaj. Bëje për teatrin, nxori në pah mëkatin original të qeverisë, mungesën e garës. Kuvend, bojkoti vijon, sot opozita mbledh parlamentin në Thonjza në Durrës. Komet nga Adam Tuz, leksione e harruara të krizës financiare globale, në faqen 6. Sa më shumë shkollat të mbyllura, aq më shumë kullat lartësuara nga Gentianka Prata, në faqen 7 në rubrikën e komendit. Përfundoj me mapën, ndalemi të radhës, Gazeta Dita vjen me titullin kryesor për sot, vrasësit e Hajdarit, 20 vjet nga vrasja, 3 dëshmi ekskluzive dhe një fotografi që tregon dy personat që nxorën në pritë. Rrethana, fakte dhe dëshmi ende të pasbardhura 20 vjet pas vrasjes së deputetit demokrat. A do të ndikojnë këto në zbardhjen e së vërtetës në rast se rihapet procesi, pse ka refuzuar për dy dekada me radhë Sali Berisha për të dëshmuar mbi ngjarjen, cili është roli i Genc Pollos? Dhe kush ishte më shumë interesuar për vrasin e Hajdarit? Rëfimi Zet Haxhis, Jahu Mul Osmanit dhe Hamdi Haklajt. Në faqen 2 dhe 3, e lezonit plot. Analizë nga Mero Baze, tani kuptohet pse ashim thatë që sulmoj Sali Berishën në faqen 7. Debati, loja me vetingun në politik, asgjë nuk është ashtu si duket, me Lorenz Vangjeli në faqen 7. Kultur, rëket dramash, Mojkomi ose saga e Palimpsestëve. Testimi, licencimi mësuesve të rinj, kushti i ri për diplomat që duhen. Ja që duhet bëjnë kandidatët që nuk janë pajisur me diplomë të ciklit të dytë të studimeve, testi javën e ardhshme. Tatuatorja 18 vjeçare, Gjilpëra e ëmbël e Kejdës, fshati që i dha emër Shqipëris, por që ngeli vetë pa emër, reportaj nga Flashëri në faqen 18. Ecim me të radhës, përfundoj me ditën, ndalemi tek Telegrafi, shkrimi kryesor për sot, hormonet dhe pesticidet që po helmojnë shqiptarët, skandali, mishin gjyrosur, frutat dhe perimet që do të përdoren, që po përdoren nga konsumatorët në vendin tonë, përmbajnë 1000 herë më shumë se norma nitrate dhe pesticide, duke shkaktuar sëmundje, vdekje prurëse dhe kanceroze. Reagojnë specialistët, nuk kemi laborator shtetëror për të bërë analizat ja faktet. Faqen 8 e lexoni këtë shkrim kryesor. Presidenti Ilir Meta priti analistin Frank Shkreli, ish drejtori i VOA-s për Euroazin, i dhuron kreu të shtetit, tre vëllime, demokracia nuk pret, presidenti Meta, veç dashuria mund ta bëj Shqipërinë nuse, ndaj ta duam të gjithë që ta kemi një zonjë të vërtet. Në faqen 12. Projektligji i teatrit kombëtar Artan Shkreli do doja të restaurohe teatri, jo të shembej, deputeti Shalsi nuk ka vlerë kulturore. Alpetrol largon 600 punëtor. Qeveria heq specialistët dhe i zvendëson me militant të rilindjes, naftëtarët pa status në faqen 3. Bojkoti parlamentit, majoranca do që vetingu në politik, ta bëj SPAK dhe BKH, opozita vetingu nuk është hetim penal. Bashkim Bitar ka pse u sulmua raporti një rejis Malilës, pranimi Shqipëris në KSB, materialet sekrete dhe roli Ramizit, pse biroja politike nuk e pranoi kartën e Helsinkit dhe mbërritja në Shqipëri e Amerikanit të parë, në faqen 14 dhe 15.
Politika e ditës, presidenti Meta priti kryeparlamentarin e Kosovës, Kadri Veseli, Sali Berisha, Azem Hajdari ekzekutoi shteti me uniform, me cila Doda nuk vodhi, na vodhi votat, jo zgjedhje me Ramën kryeministër në faqen 3 dhe 5. Specialisti Fadil Kepi, trajtimi i kujdestarve të invalidve Kempi dhe kush janë funksionet që përfitojnë pension suplementar, trajtimi ish kooperativistëve dhe ish të dënuarve politik, në faqen 10 dhe 11. Opinion dhe koment, që pun ka bëja me teatrin nga Vangjur Saro, ti dhe ata nga Adriatic Dosti, kjo shkrim përmbyllës në gazetës Telegraf. E si me integrimin ligji korruptiv, Kedi Mehmetaj, teatri është i shqiptarve dhe do të mbetet i shqiptarve me çdo kusht. Deputeti LSI-s, mirë se duan të përfitojnë miliona euro në kuriz të pronës tonë publike, mirë se po bëjnë çmos të shkatrojnë identitetin tonë kombëtar, tani duan të na bëjnë edhe për budallën. Faqen 2 rrezonit plot të shkrim kryesor. Intervista sekretari i përgjithshëm i LSI-s Endri Ibrahim Llari, përfaqësuesit mazhorancës të lidhur me krimin, nduhet pastrimi i qeverisë dhe i parlamentit. Farsa e garës së hapur, kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Vasili, po ndryshua ligjin e teatrit, do ndryshojnë edhe kryeministri, në faqen 2. Koment nga Luan Rama, paradokset e një seminari. Me delegacionin e Prishtinës, Meta Kosova ka nevojë imediate për konsensus politik të brendshëm në dialogun me Serbinë, në faqen 4. Reagimi i deputetit të LSI-s Edmond Panariti, qeveria po favorizon vetëm një grusht sipërmarrësish si në regjimet autoritare. E konfirmoi edhe KEA, raporti alarmant i OKB-s, shqiptarët janë më të uritur në Europë, nuk kanë para për ushqime, në faqen 6. Giganti i vlerësimit kreditit pas FMN-s dhe bankës botërore, Moody's, kritika PPP-ve në Shqipëri përbojnë rrezik fiskal. Shkrim përmbyllës e lexoni në faqen 6, përfundoi me integrimin e cimet radhës dhe të fundit. Gazetë sportive Gol. Daja Shehi në Vlorë, profesori kundër nxënësit, flamurtari Skënderbeu, është kryefjala e javës së katërt kategori superiore pasi përplasen dy skuadra me ambicie të mëdha këtë edicion e që për momentin kryesojnë së bashku me 7 pikë në faqen 2. Asnjë surprizë, fitojnë të mëdhenjt mbreshëri golash nga Laçi luftëtari. Me sfuzhorin mbijetoi sëmundje së rëndë, Muça rikthehet te Tirana. Mbrojtësi refuzoi Shqipërinë për Kosovën, FIFA se lejon të rikthehet as te Suedia, në faqen 2. Vendimi u kapi dehur gjykata e Londrës, dënim shembullor për Loris, në faqen 2. Duka s'është momenti llogoreve, Panucci reflektoi, presidenti i FSHF-s kërkon maturi në gjykim sepse rrugëtimi në Nations League sapo ka nisur, shkrim përmbyllës i lexoni po në faqen 2 të gazetës së përditshme sportive Gol. Ne përfundojmë pasqyrën e shtypit, kthehemi në studio dhe ndalemi me telefonatat në 04-234-4720 dhe 069-670-24, ashtu si çdo ditë edhe sot, ju kërkoj që të fokusoni tek problematikat tuaja. Ora juaj është një emision i cili merret pikërisht drejt për së drejti me problemet dhe hallet e qytetarëve, duke i marrë numrat e telefonit, duke çuar më tej mundësitë e zgjidhjes së problemeve me të cilat ata përballen prej kohësh. Ndaj mos nguroni, jeni vetëm një telefonat larg për të zgjidhur problematikat që ndoshta prej vitesh kanë vuajtur në kurrizin tuaj. Ka ardhur koha që pse jo të provoni dhe të zgjidhni problematikat që keni pasur ndër vite apo edhe së fundmi. Mirë, duke shpresuar mirë kuptim dhe gjithë telefonatat ti përmbajnë formatit e emisionit, përshëndesim telefonatën e parë. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, mirë se erdhe. Kam një problem, flas nga Lushnja. Po?
Kam një problem me vajzën. Kam një vajzë 19. 19? Po. I ka dalë shkollë lartë, mi po unë do të qojnë kovik për asyë familjare, e ke pasish? Po, po, është normal. Dhe nuk arri, dhe më në të marrë një vërtetim banimi në komunë. Në... Po pse? I thonë, vajzës ajo është 19, nuk ka tokë. I thonë që babaj s'ka paguar taksat që ne ty t'japim tokë. Qapim në vërtetimin. Po shti. Nuk e di sa e regull të esha, unë vërtet nuk i kam paguar. Po, s'duhet t'a pengoj vajzën që s'ka stokas. Jo, besoj se ka lidhje, gjithsesi, nuk besoj që ka lidhje. Edhe çfarë zgjidhje i japin? Çfarë zgjidhje, thonë, paguaj taksat, t'japim vërtetimin. I thonë vajzën, dhe e thotë, unë s'kam tokë, pëse më pengoni, i thotë që... Po, pra. Jetën time. Po, po e drejt është. E sa ko ka, tani së fund, bje? Nuk e di, pa me po drejtojnë me juve, në që se keni mundësi... Po pa tjetër, vetëm të nga linë njëmër telefoni, zotri, që t'ju marim pas emisioni dhe shojmë bashkë. Mirë, në regull, falemderit. Mos e bëllë i telefoni, leni kontaktin tuaj aty dhe ju telefonim në pas emisionit. Mirë, zotri. Mirë, falemderit. Shumë falemderit dhe ju, gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës, alo, për shëndetje. Mirë mëgjes. Po, mirë mëgjes, zotri. Jam një qytetar nga Sulfi i Durrësit. Po, mirë se erdhët. Ju më për herë parë, faleminderit që hapt. Faleminderit, çdo telefonat hapet. Po. Kam një problem në vitin 2016 janar. Po. Këtu këtë lagjen ku jam unë shtalat Sulfi i Durrës, a bën një përmbytje anave. Po. Në ka thonë 300 pëmtime, asë një leshke i modesit. Mhm. Thonë, me gjitha civile, fajnë ka bashkia, se ati janë dokumentat. Po. Ati, mami hi ke i deama se ke dhe gjithë dako. Ndërko, kanë ardhur grupet, kanë bëri vlerësimin të kë... Po, nga tre komisjune, po. Ja, kuptoj. Edhe përsa bëtë fjalë vlerë financiara, po nuk ju kanë thonë? Ja, së nga kanë thonë, ja, të më ka bëtë letë, ka më në fotografi, se përën e me nuk u të fizikit e një me të ujo. Ja, kuptoj. Në fotografi edhe s'ka po kërgjohën. A, s'ke më s'ke me interesu e ka... Po, pa tjetër, zotrina, lini dhe ju numrin në tuaj të telefonit, ju lutem. A, nuk u delt? Jo, nuk në delt e kjo numri që keni marrë ju. Nuk e... Jo, të afti së zi me rënë tjetërëm. Si doni, na jepni neve. 083. Po? 913, 913. Po? 864. 864, 08-39-13-864. Një zotri, falim derit. E falim derit, për jusë nëse interesohë. Pa tjetër. Jusë e buni punë, po të përtën ta... Ta dinjë, se jusë këri mësi, jusë këri mësi me politikë të ljumë. Nesër, ato ju nuk e dini, kështu që pristin një ndojnë lajmë të mirë, ndoshta. A, dhe fletë, gjithë mirat, gjithë mirat, ditë mbarë, presim telefonatën e radhës, alo, për shëndetje. Alo. Mirë mëgjes, zotri. Mirë më gjes. Për shëndetje, mirë sa erdhët. Mirë se ju gjejmë, kalofi vetëm ditë të mira. Me dhe ju po ashtu, faleminderit. Jam një matjan. Po? Telefonoj për... Jam sus, për gjusë të vjetës. Qofshin ndërruar. Dhe... Dal me kontratë tani, kohën e funit. Më thonë, ke një kontratë, nuk më paguen. Muajnë gushtë. Dhe më thonë, paguen vetëm 15 ditë ose 17 ditë pas 23 vjetë punës punuaj gjithmonë në zonat e fshatit. Po pse me kontratë? Si nuk jeni me vendim? Nuk jam me vendim sepse jam me shkollë të mesme, 23 vjetë punë, 16 vjetë drejtor shkolle. E kuptoj. Dhe kur vje problemi, tani më thonë, dhe dalish 2 vjetë dalë në pension. 23 vjetë punë në arsim. Gjo se ka mundësi, vetëm me më kuptohet, sistemi tonë të arsimit, ja mundu me i dhanë, nuk kam asnjë lloj vrejtje, nuk kam asnjë lloj problemi, me enverin, me këto qerët, me gjithë, 23 vjetë nuk jenë pak. Absolutisht. Dhe një duesh një mësuzi me 23 vjetë, që ti je pa punë tani se je me kontratë, që kontratë ka ky? Me një mësus me 23 vjetë punë, që ka shërbi që s'morë vetëm në fshatë.
s'kam qani pa, nuk kam asnjë lloj vretje. Në dokumenta e në letra. E kuptoj. Kalof vetëm ditë të mira. Mishu, vetëm dëgjoj zotri, se nga kaloj, na lini pak numrin e kontaktit që t'ju marrin pas emisionit dhe juve. Nëse doni. Të marrin ato. Po, po, pa tjetër, lërni tek regjia, te vajza që u telefonuat më herë. Faleminderit, mos... kalofsh vetëm ditë të mira. Edhe ju po ashtu. Faleminderit, mos e mbyllin ndërkohë telefonin, presin telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri, mirë se erdhët. Ju gëzit me shëndet mirë. Mirë, mirë. Jam një qytetar nga Pieri. Po. Dhe duhe para një javë, dy javë, disa kosh, ngritën shqetësim për mungesën e kanalit Ora News në platformë digitale. Po. Dhe tani, base ka pas dhe kërkesa tjera, ankesa tjera, ky problem u zgjidh dhe unë jam i kënaqur, që ju im për një otë. Në vjen mirë. Me vendosjen e kanalit Ora News në platformë digitale. Jo, në fakt, ne ju falenderojmë shumë sepse denoncimet e tilla na bëjnë shumë punë, në fakt, dhe na informojnë mbi situatën. Edhe në rrethe. Po, zotri? Si qytetar, unë shikoj në analizat e këtyre problemit së dhënjes së titujve të dëshmorëve. Po? Në të thamë në të mendimin tim. Po, po. Se... jepet, janë presidenti që ka në dorë, dhe në këti titulli është, mendoj se është jo shumë i bazuar në fakte, dhe po marrë një shembull, po? Para disa vitesh, ata me njëherë u dha titulli dëshmori i kombit, ju ushtave që unë si para gjykoj për problemin që ranë në dëshmor. Në liqenin e Shkodrës. Okay. Dhe me një pa u barëtimet, pa u azëruar fare drejtësia, pa thënë fjallën, se si ishte pa analizë fare, presidenti pas dy ditës dha titullin dëshmor i kombit. Do më nuk po, ishtë mendoj unë, që të tharë, nuk është një analizë që ata ta meritonin bas kësaj kohë, për shumë, e vërtetuar që ky problem e meritojnë plotësisht. Ajo mund të ketë janë një gabim njerëzor, si mund të si që rrymat turbulente në detin Adriatik të Gramos Pashkos, a i su shmalë dëshmorë. Dhe kjo tjetra, për shumë, gjykimin tim, mendoj se ishte e shpejtuar për mos të ne gabuar. Edhe e pas nga kjo pikpamje. Ka dhe një problem tjetër, që në një zonë të fshatit Libokësh, dy punojnë policie, ven i kërkojnë armën një të kërkuari për krim, për kërcënim që kishë bërë. Pa një plan veprimi, pa një plan nga komisariati, ven e hanë e pinë të kë fshatari, dhe i kërkojnë armën. Doan ishin bashkëshatari njëri me tjetrin, edhe kur erdhi puna, ai armën donë për armën gjinalë dhe vetaj. Po, na dozo armën se isha në kuar X-i, dhe ne kemi armën dhe ma njëtë vajtur branda në atje ku e kishën vajtur e e shkreu dy policëve. E pa nga kjo pikë pa me prapë, njëri prej këtyre u vra. Po. Kushe tjetri shpëtoj, ishë vazhdojnë sotë është gjallë, dhe ma nuk e kapit. Atëhere, pra presidenti asaj kohe e shpalli dëshmor për gabimet të tjerve. Domthon, nuk ishte një plan veprimi, nuk ishte një të thirrej personi me siç e kanë tëra rregulla teknike me armën e mbyllur me të paketuar të vinde. Domthon, mendoj se në dhënien e titujve dëshmor nuk janë, nuk patohen karakterës e parametrat e duhura duhet saktojnë me të vërtet që aje meriton titullin dëshmor. Ishit shumë i qartë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju, zotri, për telefonatën. Ju urojmë një ditë mbarë për presin të radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri, mirë se erdhët. Gatë. Mirë, mirë. Aurora, po, frate. Po. Duhet të ngrë dy probleme. Po? Problemin e parë të kam me
për problemin e persekutorëve. Dhe të dytën e kam të pronarëve. Po. Problemi i persekutorëve është sepse ai regjim i mori, i vrau, i persekutoi, i futin për burgje, e hoqëm atë stres, dhe me zënë atë pjesë, babalarë, kaluam të këfëmit e tyre, nuk u dha shkollë, i persekutoi, nuk u la më gjipa të këfëmit e tyre, vazhduan edhe me brezmetre, dhe tani e fatur psi, va heqë të më shpërblimin, që fundit është ligjë ndërkontar, nuk është ligjët që bëndë këj vëndë. Këta që e vranë, e persekutuan dhe kërkojën që të marim parat nga ata, nga bitë e tyre. Para, edhe dyta. Po? Unë nuk jemi persekutuar, kuptose, por jam pronar. Okej, kuptoj. Jam pronar pa pronë. Më ka lënë babaj pronën në la. Ma ka lënë e kam me dokumenta, me vendime gjyqi, me vendime të kësimit kompensimit pronës që më një pronar të asaj prone, por pa pronë, pronën më kanë marë të tjerët. A i zotria që e kanë marë atë pronë, një gjëtërime nuk kanë paguar, në shteti. E dyta ka marë pa lekë, mërë burë, e ka marë pa lekë, sepse jam të plësish dhe kortë. Për një reformë, e mori, ja të da, të supozojmë juri, atë to, po të marë shorë buri dhe unë, o është drejtë, që të drejtë ka mund, ose pëmija jotë, të paguaj parat për mua të persekutuari, për mua pronari, ku unë pronën e kam, edhe ma ka marë tjetëri, a i tjetëri ka të palu. Po për të merë. Pra daj, po ju them, publikisht, ne jemi 8 vëlezër dhe motrë, në të pronë. Jemi 24 një për dhe mbesë. Jemi edhe shtëripër. Po, po. Neve do të shkojmë në pronën tonë dhe nuk do të lejojmë asë një që të putët atë pronë. E di, që jeshtë e jashtëligjshme, sepse unë respektoj ligjin. Jo, e jashtëligjshme, do më thënë, e jashtëligjshme është nëse ju nuk do kishit asë një lojë dokumenti, por nëse është e tilë si shtonë ju që keni gjithë dokumentat, keni vendimet e gjykatave, keni gjithë drejtën e Zotit për të futur në pronën tuaj, kjo s'është gabim, dhe jashtë ligjshme. Jo, po që, ka dhënë ligjin ai, prandaj këtu edhe po ta të më kuptosh. Po, po, po. Ai ka vendosur një ligj që ja ka dhënë atij. Në pa mirë, dakor. Prandaj po them që jam i pa. Po prandaj, po pra, po prandaj është ky bilanci i viktimave si në kohë lufte për pronën, ëh? Ah, pra, ja këtu po të po, këtu do të dal. Jo. Në çfarë se do vemi atje? Do dalin, pala tjetër, do këtë gjaldere. Ne nuk jemi, ne jemi që të vendoset ligji. Ka 28 vjetë morë, ose 25 vjetë që unë ka marrë të drejtë. Ka marrë të drejtë, o vla. Ose më je plekët. Më je plekët me problem me shmim që tre ku të gjithë sot. Njërma. Ore, më zgjithë, o vla. Më zgjithë. Më je bjerë u gëzidje. Po, po, shumë e drejtë. Tani, si mund të më zgjithë. Më ndihmoshe të punë, sepse me vajtën që të bëjmë atje, ne nuk e që në tësë akoma adasit të atësasu, por ama do ketë problemet, dhe po të them që mos sa arrift kur në gjakderi, kjo punë. Andaj po e parandaloj, sepse jam 70 vjeqë sot. Edhe i ka unë këj brez, a i brez i tjetër që do vi, nuk do të njohë fare pronën këta. Po, jam kurios për një gjë. Personi që ka aktualisht pronën në përdorim, ju paguani taksa për atë pronë? Jo, të më kuptosh, jam pronar i lishëm. Po, një sekund. Nuk me 75 njëshë, se te e ka ndarë me 75 njëshë. E kuptova pra, personi që ka tokën tuaj, për e themun, për martë mi qenë atë që thoni ju, qëfar thot kër i jep një vendimet e gjukatës, kër i jep një dokumentet? Janë shumë të regullt, dhe gjo më thonë në to. Neve në ka dhe në shteti me ligjë. Po të heqë ligjin, po të heqë ligjin shteti, unë iki me vrapë, sepse sështimi e, unë s'ka paguar një lekë për të pronë, ja shumë të dëngjeshëm edhe ata. E uptonë? Po nuk vendos shteti, thot Sali Berisha, thot që neve i sot, bëm gabim të basë të pronarën. Po, e pranoj, tani,
Po që mund t'i thua që zagonjarit edhe tetës edhe ata paraz dhe tyre, që ligjin e Sali Berishës e pranuan. Ja, kuptoj, mirë. Okej, nuk e di çfarë do bëjnë kolegët, por gjithsesi na lini numër telefoni dhe ta shohim. T'ju marim pas emisionin. Me sekretarin, ë? Po, aty lërin, s'ka problem. Bashkë miru pafshim, një ditë marim. Faleminderit dhe ju, po ashtu, mos e mbyllim ndërkohë telefonin, presim të radhës, alo, përshëndetje. Jo, përshëndetje. E, me telefonat tjetër, lutem, Daniela. Na lemi tek telefonata tjetër, jo me këtë. 04-234-4720, 069-607-24, janë këta dyrë me të tanë telefoni, me cilin mund bëni protagonist për ditë shumë tashmë të programit ora juaj dhe për ditën e sotme, në trokasim çdo ditë në shtëpi tuaja në orën 6 deri në orën 8, në mënyrë që të jemi sa më pranë jush me problematikat, ashtu si kanë qenë edhe ditën e sotme në fakt, telefonata edhe për herë të parë që shprehin problematika, qoftë për pronën apo për çështjet e kompensimit për mbytyjeve, pensionet dhe tjera. Ka shumë probleme në fakt qytetarët shqiptar ndër vite dhe thuajse ndonjëherë ka humbur ai besimi në institucionet, por duke sikur ky besim humbe edhe në institucione të tjera, prandaj ndoshta edhe është ky hezitimi i qytetarëve për të folur më shumë për problematikat e tyre. Por gjithsesi mundësitë tona janë vërtet reale për të trokitur në dyert e institucioneve së bashku me ju për të zgjidhur problematikat që keni ndër vite në kurrizin tuaj dhe nuk janë zgjidhur. 04-234-4720 është numri fiks dhe numri celular 069-670-24. Telefonat e radhës, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje kjo. Përshëndetje zotëri, mirë se erdhe. Mirë, si jeni? Mirë, mirë. Doja vetëm të falenderoja që na bënë të jemi kaq bukur me televizionin tuaj. Jemi një kohë doktorake që shkojmë gjithmonë për punë dhe këtë që. Faleminderit shumë. Gjithë mirat, nuk na lejohet të ankohemi. Mirë pas. Okej, gjithë mirat, kalofshi një ditë këndshme. Faleminderit shumë për telefonatën dhe për vlerësimin që na ndiqni. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes zotrim, mirë se erdhët. Nga Krasi, nga Tepelena. Po. Kemi një problem të gjithë fshatrat. Po. Tu nuk ka sinjal televiziv dhe të lasë për të marrë direkt me antena si që veprojët në po. Shumë rrethet të tjera të vëndit. Mm-hmm. Pra këtu njëzit nuk shikojnë tot televizor, vetëm ata që kanë satelit. Pra sa kohësh? Kjo ka, po vetëm e vite, vetëm mm-hmm. Kone e hodës shikojë me një antenë dhe voglë, pak e shikojë një Tiranën. Tani nuk shikojët me asë lajme, asë sport, mundësisë të ndërhyni tek ajo mm-hmm. Komisioni amë, nësi shikojët ajo. Ama. E ama. Sepse është një problem shumë i madhë. Mm-hmm. Do të shojmë pa tjetër. Dhe këtë vahorin të madhe që ka, populli është pa mundur që të arri të ble për shumë një... Dekoder. Të ble një kartë dhe të shikoj sinjal, kur nuk arri të shikoj shtetin e tia. Mhm, qartë. Pa tjetër që do të shojmë, zotëri. Falenderit shumë për telefonatën. Ju falenderit. Juroj një ditë mbarë, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje, mirëmëngjes, zotëri. Dua t'ju përshëndes për emisionin. Shumë faleminderit. Një përshëndetje speciale edhe për ty për drejtimin e shkëlqyer që bën emisioni. Faleminderit zotëri. Dhe për mënyrën se si komunikon me njerëzit. Shumë faleminderit. Po edhe për mundësitë që na jepni ne për të shprehur problematika tona nëpërmjet ekranit tuaj. E bëm me kënaqësi. Unë si gjithmonë kam folur për arsimin, por do të flas edhe tani për të problemin e këtyre teksteve falas që kanë dhënë Ministria e Arsimit dhe po i shpërndan. Mhm. Mua më duket se po merë përveç efekteve pozitive dhe duhet të në që këtë është një gjë pozitive dhe si një api parë është një api pozitiv që t'u japësh tekste falas në zenëzve, por duhet të them që është një masë e pa plotë dhe e pa të duar mirë dhe e dhurë dhe me të në një mëndyrë në shumë propagandistike se sa për të pasu efekte me një fjallë të vërteta lektësus për prindri dhe për nëzimë të janë në shumë. Sepse, e theksoj, Dëgjo, zotri, më falë, nuk e di, ka një loj zhurme kur po flisë ju, nuk e di, është konstante dhe në telefonatet e tjera, apo është momentale, nuk e di pse. Jo, është një goditje e tillë, do më thënë. Okej, juftoj që telefononi sërish, ndoshta është problemi linjës, kërkoj mirë kuptimin tuaj, por që është e pa transmetueshme në televizion, dhe po ashtu ndëgjohet keq në radio. Lutem, telefononi për pak sekonda sërish, ndoshta është rregulluar apo është problem konstant i aparatit tuaj telefonik. Gjithsesi ju përshëndesim. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes.
Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, edhe unë si gjysh qytetar e tjerë dhe i përsekutuar politik, dëshiroj të sjell disa realitete shumë të hapësirshme që i dëgjuam dje dhe pas dje nga qeveria dhe nga Ministria e Financave. Nga telefoni, zotri? Po, unë telefonoj nga Tirana. Po. Unë jam një ish i përndjekur politik nga fshatrat e Këlqyrës, ku baba im është burgosu qysh në 11 janar 1926. E tëri në sot i thonë 70 vite, ku familjes tonë janë persekutuar një pasurie jashtë zakonshme, ku baba, gjysh i ishte në Amerikë 1910-1920, dhe në dytë vëlla, kur erdhi me një barë fëri në Shqipëri dhe hapën një biznes në bujësi blektorit të jashtë zakonshëm. Kur në vitin 1926 erdhi ku qedra terroriste komuniste dhe nuk i la gjë pa i marë rreth 1600 bakti, 10 kile flori, e bakti ashtu dema, vica, lopo, që që kishte shtrese, mulese, gune, kapota, qizme që kishte po, po, nga Amerika, ja grabiti ku qedra socialiste terroriste. Edhe, po jo vetëm neve, të gjithë të pasurit e grabiti pasurin dhe me makina nga veri, nga ju, u të ngarkuara me bizhu, me flori, dhe i quan në bank në Shqipëris. Kjo pasuri kolosale është e pak thyshme dhe sot e kësaj dite. Mi po është tjetra, është problemi tjetër ku neve baba jonë në burg politik që në 26 edhe deri më sot dhe gjuam dhjet në lajmet e gazetave ku qeveria dhe ministri dhe sot brezave 15-veçarë, 17-veçarët që ju do të paguani në të ardhmen në disa miliarda, 2-3 miliard euro. Po sa miliarda euro bëhen ato zotri që i grabiti popullit shqiptar dhe me ato flori u bën fabrika, uzina, u institucione, shkolla, universitete, me parate ishte përndjekurve të edhe ishte pasurve politiku bërë gjitha pasurit e Shqipëris që janë edhe sot në këndë. Por, mua më habit një gjej dashu gazetar që ato parate që kanë bërë bulk, mirë ato të sekuestruar dhe din që nuk na japin, por ato që kanë bërë burg, në thonë të shi jo trashgjimtarët e parë, jo trashgjimtarët e dytë, pra kjo është një qorbë komuniste që nuk gëltitet, një qorbë pa kripë. Përndaj, Edi Rama në qovë se, a i leta thotë hapur që është pasarë si e në Verhojës, letë shpallë i komitetin qëndronë, të marrë vesh gjithë populli, dhe të shpallit biron politike, se ashtu si që ka shpallur me ata ish oficerët që dorën në nërët e ishin në shkollën e bashkuar duke marrë bustin e kriminelit për të vendosu në qendër. Edhe Edi Rama mbi bazën e këtyre të ish sigurimit shtetit të policisë sekrete dhe të ish oficerëve të ushtrisë kriminalit populore e nëveniste, okay. Po e mban të mërfirë këtë pak njërës që kanë betur këtu në ardhën tonë. Sepse njërëzit e mendjes dhe të muskullet janë larguar nga Shqipëria, të tmeruar nga ardhën tyre, të tmeruar nga qeverisja e kriminalit e Birama. Ju falenderoj që shumë falenderit edhe ju zotëri për telefonatën, presim të radhës, alo, përshëndetje. No, dhja mija. Mëngjes. Dhe në kohët pak për këtë pëtësim këllës më nështë në abonën që ishë më më mirë se në zvitër në e këpë. A ka mund që ime me shkume me kohët me të këna tje, tosën, që binë, zonë jam invaliti grupit parë. Dhe një herë në të pasën një herë në gjithmoj, kam me shkume bërë dhe analizën në spital, që përzohet me i bërë në spital, në batëm përën që nuk kina ingredientë. Nuk i kena ata. E mund kopen 45.000 lek vjeta, normal. Analizat. Unë 10.000 lek marrë gjithsek. Një kuptoj. Lund pa pun, vajzën shkoll, dhe që me kam e jetu me i thanë ti kriministri tot me u. Shpandina si me jetjet. Anen. Kështu që, kja, historia e në qitë falas, është një
se s'pa mundëm me e thonë, dhe se jenë në televizore, pa dona me me gojën që është pikë të bajt, pas një prave mollë, që dojnë me në avun gjumë, me detë ne, për ne, ku jetojnë? Jetë pa më vitë Afrika. Në kuptova. Të shmuj se me komuniku me të ministrën me janë thonë i ka fjallë zvogda, se me detë halit. Jo një shatë mirë në... Faleminderit edhe ju po ashtu, gjithë mirat, presin telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Alo. Mi mëgjes. Zoti Kloti. Po, zotri. Vlora ju thot, mi mëgjes. Mi mëgjes, Vlora. Atere, për nga ngre kjoj problemi librave, e në shushet su se për një shqiptare. Po? Për ndërëm qeveri për ato falës, klasë 4 dhe poshtë. Për një fëmi pa dhe gjerë, se kërë të thajnë disë të aty të juve, pa dashë i ra goda i shushit e goda dhjurë, në fund të vitë libra do paguen, po përdojnë keshë. Po? Ani, bje një lësë kërë ju ka marrë me pare. Nëse dëmtohen. Edhe dyta kryesorat. Po? Në kone gjatë gjitë ato vite e neve, se ne jemi në 55 vjeqë, 2-5-a. Po? Ne më bani mi libat me zamë, me brumin e që bënim na i petë, u lojnë gjëri, trajtoni mirë, me plasmasë. Po mirë, ova, mua më libat atëre, edhe beseke në rritë dhe juve, na jeti në shkollë. Po ka me qëllën kjo punë se ma veç është, një libre kemë në Panaja, një në Orikum, një në Tepelen, një në Vlorë. Edhe jam falës, mos të e. Se mos të bëjnë të gjitha në një vënd, sa le bënë urdo paret. Se do bërëdhë njërë për të për magazina. Po pra, për si... Demi Vlonja, po nuk e jam i Vlorë, se a bënë dërtesa këtu. Do më thënë, jam falës, po rruga që përshkoni ju nga një zonë, zonën tjetër, i keni blerë 7 herë. Ik në Topana, ik në Lagjen X, ik atë e këte, e kupton? Po pra. Bëj atje në shkolla, si duhet me këtë nëjë rrymë vjedhjen këtë mes. Bëj të gjitha në një vënd, urdo paret. Po pa tjetër. Unë do të të fjanë e bugit dhe nga Kurani, po të mbare Faleminderit. Mbare dhe kolaj. Po, kjo është fantastike, kjo shpreha që keni ju. Faleminderit shumë për telefonatën, uroj një ditë mbarë. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë. Në Peshkopia ju përshnes. Po. Unë faktikisht jam nga Shkodra. Mm-hmm. Jam një 67 vjeqar, me 8 klasë shkollë. Po. Por emigrant në Greqi. Mm-hmm. Kam shumë për të folet dhe të kërkoja falje ty dhe gjitha ty në që janë pasmet që presin linjën për të folë, por do përpishem të klasë shkurt e më shkurt. Shpet sepse jemi dhe me publicitetin për pak minuta, po. Unë ka një muje sa që i këmërët në Shqipëri, nuk e një gjoj një kryeministër, nuk e një gjoj një politikan, nuk e një gjoj një njeri, asë pushtetar, asë media vizive që i mërë të asmi shqiptar që ndodhë në migrim për goj. Janë me cindre e mi asmi shqiptar që jetojnë në Greqi, vetëm në Greqi, e në zorën ku jetojnë. Janë shkolla komplet me fmi shqiptarë se një përqinje shumë e vogël nështë e grekut, që po rrisin komin grekut, mi e tërë. Pas një gerb, shqip. Pas një përshnetje, shqip. Mm-hmm. Pas një gjanë, vetëm të persekutuam e diskredituam. Në anë tjetër, zëtë një dashtën. Po, zëtëri. Ne punojmë në migrim. Mm-hmm. Jemi të pa përkrahur nas një drejtim. Jemi në punë zezë, ministri i integrimit, unë t'jap numrin e telefonit greqis, t'jap adresën e plot, nuk u tremë në fjalëve që të thëmë, e që flasën radio televizion, të falneroj të ju dhe gazetarën që më hapi linjën në bisedoj. Pa tjetër, linja është e hapur për gjithë përveç disave, që nuk respektojnë regullat e programit. Vjen ministri jashtë në derin kretë hilvallën me atë zotnin tjetër, nuk vjen kushtene që unë vetëm prej një fshatit jena mi 110 vetë. Lëkurit sa shqiptarin aty ku punoj me jetojnë. Zvjen kërkush me na po. Kena punua, punoj me në zezë. Nuk kena kontrat punët me kur kanë. Ato sigurime se posu sigurum nuk na bojnë letrat, nuk vazhdojmë letrat, se ne i herën 3 vjetë, 5 vjetë, rinovojmë letrat. Nuk na i bënë posë paguim sigurimet. I paguim me gjepin tonë, me paret tona. Ja, kuptoj. Paguajnë pastrim, gjelbrimin dhe gjithë detyrimet e Europës, si jenë në Europë. Mm-hmm.
kur vim në Shqipëri na rjepin palcin, na rjepin palcin. Edhe këtu duhet me i pagu gjitha. Uh-huh. Kam pagu 17 sigurime. Arrin me më thonë sot, zotrit atje që i kam pagu me lekte e mi. More zotni më sprit pension se nuk mërë pension. Ska njeri që interesohet për ne. Unë do isha shumë i knaqën dhe të bëja një pytje. Sa kushton 20 minutë si kur t'jepja një reportaj në një televizion? Për problemet e halët që kena ne, për problemet e halët që kena këtu. Në që kuptim sa kushton? Si pensionist më shtrit pensionit 3.000 lek për 4 vjetë. Nërsa për një vit më janë shtuat taksa 35.000 lek. Në kuptim. Qa bëhet me ne? Gëvisht e shpia jeme që kjo shumë kam miliona lek palë. Mobilit e shpijë si më janë kalë me ty për mytë, së unë jam nga Shkodra. Pa, pa. I kam palë gjitha, kam bënë kërkes medjave dëvinë, ti shohin, ti filmojnë dikush. Më kanë dhanë 270.000 lek djetra shpërblim mërzët ne. Qashtë mërë kjo, qashtë kjo të mërë që kalohet, kjo pisë fleks një ashtu. Qa në bëhet si mërën si jashtë pa mërojton. Në qëfar zone, në Peshkopi, në qëfar zone jeni, u zotëri? Unë sot iki nga hoteli, se përfunoj 15 vitin, por jam nga fshati Hotën, njësi administrative Bushat. T'jap emnin, t'jap numrin e telefonit, nuk i tremë, më kam shumë për të folë, se kur të vinë kamra e të shojnë, edhe fshatin ku jetojmë ne. Linje 6 kilometra pas një kazan me Torinës, unë i paguaj qyshën 2001-in, gjitha taksat, pastrim, gjelbrim, në kanë mullu ferrat rrumë. Nuk kena uj me pi, blej mujtë. Unë do isha tepri lumë tërë si kur të kontaktoja me një gazetar të ujtë. Po pa tjetër, me kënajsi, zotri. Pa tjetër që po do... Filmohe ajo zonë ku jetojmë e të shka bëhet atje. Do t'ju kontaktojmë ne, pa merak. Ju falenderoj shumë për telefonatë, uroj një ditë mbash, përso që problematika të ujtë të zidhen të marin. Formën e duhur presim. Inshallah nuk bien dhe shurt. E kuptoj. Faleminderit shumë dhe ju. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri, mirëseerdhët. Zotëri Klodi. Po. Jam një qytetar nga Kia, një pensionist. Po. Kam ardhur nga Italia për dhe një 2-3 muaj gati. Po. Kam dhënë një kërkesë për atë lejen e legalizimit. Kam bërë gjithë, ka dalë që vjetë për leja legalizimit. Dhe më thanë, kur bërë aplikimi për 16 ditë, da marrësh atë lejën e legalizimit, që të bikatën, se kam dërgjë. Po, e kuptoj. Muaj që rrinë në derën e hipotekës tjeri, kam trakuar drejtorin një 5-6 herë. Më ka dhenë në fund fare, më thanë lapin të hejten, që të prendër në gjithë dhe da marrësh. Kur në orën një mas ditë të rejtës, ata e pezulluan. Po, po, është rasti para pak ditëve, po. Po, edhe kam kaj ditë tani që presa ty, që vetën për firën ka njerës e kësus ka maruar, si përqes, edhe nuk kanë vend drejtor me aji zote Rama sukur në i hoqi për të prishu punë, jo për të rrugulluar punë. Unë kam alejë në Italië dhe dhe nga puna, më hoqim nga puna se nuk kam mundësit, se thash për tre javë. A i po bej tre muaj këtu dhe së dhe mardot. Se më duhet. Nuk qëni nga dhe thash një shikonë t'i qapet, t'i për tek t'i. Pa tjetër. Një ditë pritet në vetëm të hëndave. Në kuptoj. Gjithë ditë e tjera, ata vetëm i njejnë mashtorin, unë kam kaq muaj që përri, 3 muaj që përri aty të dere tyre, ata nuk kanë në asë një rrugë vetëm tonë që popunohen. Gjithë popullë vjenë në rrikë në nuk merë asë një përgjigje. E që të diqme. Ky drejtor, pëse nuk u vete, për një firmë nga një lërinjë, se si punu është bunuar. Po, e kuptove. Jo, është të mërshme. E para, kam e një tjetë të vogëlë. Po. Ska marrë një ditë për një pension për dritat për sahatin, që ma kanë ndëruar dhe ka paguar 2 herë një gjopë, ma kërkojnë të tretën. Po. Edhe nuk më ka marrë, sepse do të marrë një... Se di, unë e kam raportuar si rast, nuk ju kanë marrë njëri në telefon. Rrofsh. Edhe nuk ashtu, nuk e di, ka mundësi, mos ashtu, pak njëra ose tjetra, ose të dyja.
Patjetër, patjetër. Unë kam raportuar si problematik dhe kam dhënë te kolegët numrin, kështu që besoj se do ju marrin në ditën e vim, pa merak për këtë pjesë. Për hipotekën apo për Për të dyja, s'është e thonë. Rrëf, s'është problem. Mund ta marrin numrin. Po nuk po e kemi numrin, pra e kam raportuar si problematik. Kështu që kur ti marrin telefon, shqetësoni edhe për hipotekën në fije. Kjo energjisë ka një muaj, duket. Jo, nuk ka shumë, më pak ka. Që kemi folur. Që kemi folur bashkë ka më pak. Rrëfsh. Nuk ka një muaj. Gjithë mirë, faleminderit shumë për telefonatën, presim të radhës. Ndërkohë, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Në qoftë zoti, a ka mundësi të sqarohemi si njerëz, lutem? Po. Dëgjoj, domethënë mënyra se si keni folur ju në këtë program, unë e kam të. Nuk kam dërmend si e njëri as mediatik. Tani të lutem, o Danila, po pse i bën këto tani se? Nuk është, okay, po të lutem, ndërpresim pak telefonatën edhe ja jap sqarim publikisht zotërisë. Tani mënyra se si keni folur ju në këtë format, këtu ka disa rregulla që mua mi kanë vënë para se të mund të japin këtë emision dhe i falenderoj që më kanë besuar. Mënyra se si keni folur dhe jeni tallur në këtë program, unë nuk mund t'ju lejoj më që të merrni. Pra duke thënë që unë në këtë program nuk lejohet telefononi dy herë, dhe ju telefononi duke bërë cic mise, duke hedhur një fjalë dhe mbyllni 3-4 herë brenda një emisioni, unë duhet të respektoj në radhën e parë ata që më kanë besuar që t'jap këtë program, veten time dhe punën time që kam për kaq vitesh këtu në këtë media. Kështu që ju lutem mos telefononi më në këtë program. Unë nuk kam ndërmend që të merrem me problematika të tilla. Telefonatat janë të regjistruara, ato se çfarë keni thonë, kështu që ju lutem mos u bëni problematik. Publicitet kthehemi pas pak. Na dëgjojnë përmes radios, në fakt, 96.7 MHz janë valët e radios tonë, kanë mundësi të shijojnë edhe muzikën në minutat e publicitetit. Ne ndërkohë kthehemi në studio, jemi drejt për së drejti, ndalemi tek telefonatat në 04-2344-720 në 069-670-24. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Po. Alo. Nuk e di pse se kemi. Alo, përshëndetje edhe njëherë. Mirë, do presim vetëm pak çaste. Në fakt shumë kanë qenë telefonata dhe ditën e sotme, disa prej tyre shumica në fakt për herë të parë që kanë denoncuar problematika konkrete për të cilat në ditët në vijim kolegët e departamenteve përkatëse do të merren më gjerësisht me këto probleme. Mi presim telefonatën. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Mirëmëngjes zotri. Po. Flasim nga Kurdimi, nga Fushkuqja. Po. Që ose ka mundësi 20 vjetë, ka si jam me certifikat në gjepë, certifikat toket, rëndësit, nuk mund në hinë tokë teme, se nuk më Se unë nuk kavaj mua, ka bagë marë tokën teme edhe me kërë punë. Oh. Si do bëhë të ka, unë e kam certifikatën gjitha, i kam qyshën vitin 2000. Mm-hmm. Si do me përë me mua, se u bëhë legjendë punë e tokë faktikisht. Po, pra. Nuk jam vequnë, po janë gjithë, kam marë telefon her pas here, thash se si do me përët, kërkoj njën për jush në faktë. Mm-hmm. Kam kërkuar shumë herë, po punë të shumë të atyuja, që për t'i kry punë, ju ke kry punë gjithë dhe zonë, ti e kloj, aj, Patriku, e më fërë thash. Mm-hmm. Po mi tani, qëfar keni bërë gjatë tyre viteve, ko, se ka institucione që duhet të merren me këtë, do më thonë, nuk e di se si, po, si ka funksionuar. Po, kam bërë gjithë, kam bërë, po nuk më ka marrë kush për asysh, hipoteka, sot, janë letra të tuat, sa. Mm-hmm. A hipoteks. Kjo certifikatë që kohën mi ty, tha, ka mi vendosi. Po. A, se ka policia këtu, e ku që është bani, se komplementohet me ta, nivet me ta, të shi, që është puna me hatër, me hatër vajqë, me gjëna, dhe trojnë, falëse po flasë një thije për këti, të për, të si, pamera. Me tënë, në kuptoj, po që kam problemin, Shumë shetsus. Mm-hmm. Ma që ishën vitin me zinë në dhe detë, mështë dhe përshëvej. Po, po. Qo se ka mundësi... Ja, do flasë me gazetarët, zotri, pas emisioni, nuk dishtë të them. Do flasë me kolegët. Falem deri shumë për telefonatën, është presoj që të zidhen. Ju falem deri shumë për telefonatën. Shumë falem deri, falem deri ju për telefonatën. Presim të radhës, alo, përshëndetje. Alo?
Po, Kloti, mi mjë se tërë. Po, mi mjë gjesë, Andri. Mi mjë gjesë. E kala, e mirë. Mirë, mirë. Po, e kishe qikë më abetëm në këta punë në kynë dhe kodër. Po? Po, mi më të në këtë vjetë të beti, ati e dhe amësë. Po, që në, po, të më javë, që më në nusë të janë. Po, mi, a dinë se sa në rogë, po më thonë drejtën, o punë në këfilanta, këtë putër. Jem pezon e shjagur. Po? A i ka dëgru nën rogën nën 300.000 lek nuk ka. Po më 250.000 lek. Qa? Vëtë mu si përsa. Jem 25. Dështi, ku të gjinë unë atë, që më mos 30.000 lek. Ta, bane, nuk e di sa më kushtuaj. Po, po, e kuptoj. Po, po këtu vendosin, televizioni i shtetit më edhe klani, edhe top channel. Për të janë. Të njuzi nuk është të njuzi. Të njuzi që e halët të popër, ku se këta jenë ata kadafët. Po mirë të. Ku që kemë ka qëtë i forme, të thaj, me atës dëshkëm që puna, që puna bërë, që puna Italië. Po s'ka, në ati më sikë njës nga punë, po hikë nga punë, për shku që e të bërnu 3 mujë në Italië. Kur kërë vend këtu, është për të majtë 10 milion njërës. Ku se ne, a jemi se jemi 2 milion. A kuptoj. Se për ti për higi. Po, që ti bërë ti poble, no? Do poble u është, pe e kanë gjithë këta. Po, të ngejmë njësë poble, për ty për ditë. Për ty. Ti mi u poshtë, nga e në ka sënë ta. Po që të talën me këtë loj poble, po dhe vinë një ditë, për së ku dhe nuk e di. Po bravi që ofë Romunit. Që shkoj e bëkuaj e dëmë, nuk e lane, a në hikin gjë. Por, për kanë dhënë të përshema. Dinë që vëtë alane, që më shqipër. Kjo të bojë Mikalimi Lashë. Po, po. Që përshqipër. Po, ku që ka bëtë palatën? E lejmë dhe këta. Shkojmë dorës, që posta. Kë busë e zëmë hajdajës. Po. Po, ku që ka bëtë palatën dhe ty? Që kam bëkuat e për në vejë. Po, korupcion më gjallë më jo, shpaj, e, nuk e di, se ku, se ka i qak të vetja vetë. Po, si e bërëve, po, një më njështë për e mbregu, se, u dhe i punë e votivëre, ne nuk më tërpë një ju. O, për dë, o, për së. Se kam bërë skitën, dhe dë dy. Këta dhe që kam bërë dhe. Ta majë të dhjetë, ta lejë unë, ta dhe me e ti tjetër. Po, kështu shkoj ke punë, tani. Ja, më ja, po, këta nuk kanë. Nuk kanë fëtjur me ja. A që farë bëndë të mbëlemë me? Zinë aty, dalë aty me e ka e kafja, që i di një dinë që. E në bëndë një pazanës. Më në i di, më duhet i di dhe poplë. O poplë i hurtë me ja. O gjinëm vërë borë, o gjinëm vërë borë, të e në poplë me i pasë. Në bëndë ne jemi. Për që të mënë 250.000 lek, për lë dhjetë e amë të ke finanse, të e më ke zëmë në shahur, lë dhjetë, ta kam rogë. Po, po, e kuptoj. A po gujtin 20.000 lek, a shu, kësa e di, 20.000 lek guje, 30.000 lek guje, a 20.000 lek drita. Po mirë dhe shte, po fmit i kam shkohë. E. Po gruja, që nësë mund. Po dite, nuk të repër në, së të ebën në më bjemë. Unë e më të kemë bosh, ke një komësitu 800.000 lek të më ushime. Po, ja, besoj se është të qudishme, pëse? Je po kështu është, një nështë. Po, pra, po. Po, pëse kur bune fursatini, që shkuaj e një të jama? Zdo ku je, ha, sa ke njësin, sa ke njësin. Po, ku dhe një? Po, që jetë në qekë e ty, në këpë të djenë në qekë e ty? Po, shkuaj bune dhe e? Po, shkuaj bune? Mirë. Shumë falem deri për telefonatën dhe për mendimet. Që dhatë, po, e kuptoj. Falem deri gjithë mirat, ndërkohën e presin telefonatën e radhës, po, mërko, alo, për shëndetje. Alo, më gjesë. Mi më gjesë, zotëri, mirë sa erdhët. Nga një fshati i Kurbinit së trasin. Po. Në mi këthyër këtu si tishin bazët e partijës komunisë më vla. Qëtë për një, edhe fëmijët në përshkolla që shkëm janë të ndamë. Këto janë fëmijë demokratës të janë fëmijë socialistës. Edhe rrugët që përnashtrohen antarëve partijës socialistës që kështohet rrugët dhe dhe shpiz e për poplën e varëfër së pëtë njëri. Zdo me ditë kurse ku ka shpinë, ku jetën, si jetën. A i shef dikush të gjona. Në kuptoj. Imi nda me gjeshtë, më zëtë, imi nda me gjeshtë.
shtrohet rruga një sekretari partisë socialiste fshatit Kulminit, fshatit Gjormi, shtrohet rruga deri ke shtëpia, ke dera e shtëpisë, që është vetëm një familje edhe për 350 familje tjera spyt njëri. Kuptoj. Edhe po do një rap, edhe emër edhe mëmër dhe gazetarit ta shofi, dhe ku është shtrohet rruga e katonit Fush Gjorm, mi fshat me 400 familje. Që ka Fush Gjorm? Pa ujë, pa rrugë, pa tijaj, shkollën e kemi 7 km larg me një fugon shkolle, që vje mërë 65 në zonë, një fugon 10 vendës. Si kështë fshati Fush Gjorm? Fshati Fush Gjorm, rrëhit Kulbin. Mm-hmm. Një fugon, arën transportuaj 65 fëmijë, se si mërë një fugon 65 fëmijë, nuk e dim, se kush i të tendra, këta fonde, këta zona, di kush i mërë. Pa, pa, kuptoj. Shkojmë ke shkollat, blenjë librat, në aftot mësusja, do pagush 5.000 lekë se do shtërëj fëmija dhe shkrim shkollën e plaka. Si është kjo, si është? Nuk e di, nuk e di, nuk e di. Si është kjo e fundit e plakave? Shkrim të mojmë libat ke shkollat, ke i mojmë libat e fëmijive, kanë bërë si kur për jabin falë asë libat dhe në klasë 4, thot mësusja do pagush 5.000 lekë se do shtërëm shkollën e plaka. Nuk ka shteti fond shtroi shkollën e plaga? Si, si është kjo? Se jo, më fal se kjo është shumë e rëndë, domethënë, ju po e kaloni kështu, po kjo është e tmerrshme nëse. Ne kemi ke shkollat më librat, u ka thënë mësuesja do paguash 5000 lekë se do shtrosh shkollën e plaga. Fond të mënimin e ndihmës e prindërve, shtrosh shkollën e plaga nga ndihma e prindërve. Po kush e ka nxjerr këtë? Domethënë, e keni është vërtet kjo zotëria apo është drejtori i shkollës? Sa kam shkuar ke shkolla na ka thirrë dhëm mbledhje, shtrim shkollën e plaga, plaga bigapu, po nuk kena fond për me paguajt. Pontuar që shtrim plakat. Edhe ju ka kërku prindërve? Prindër 5.000 lek, kemi shkuar më libat, në kërku nga 5.000 lek për librat për me shtru shkollën e plaka. Tha të rrej fëmija jotë, sa si të rrim shkollë pa plaka, dhe i pagush 5.000 lek për fëmijën tim, sa? Wow. Dikush i ka atë 5.000 lek, po në shmonë në ndaj fëmijën. Edhe i që i kamot, që shkjo, pse është... Si të ndaj fëmijën, si të ndaj fëmijën për 5.000 lek? Jo, kjo... Ofendoj me dhe fëmijën, tashti. Kjo është shumë e rëndë, në fakt. Çu gazetarët verifikojë. Po patjetër, patjetër. Jo, nuk do na jepni as emër as mbiemër, vetëm do na jepni numrin e kontaktit që të na orientoni se ku është dhe ne absolutisht do shkolla. Sepse kjo është Bajram i Gjorm. Mhm. Domethënë ja u tha kështu, tro çfarë? Tro çfarë vëlla, kam shku ke shkolla, kam marr librat 5000 lekë nim sa për shtru pllaka, tha, sepse armia tha që fëmia ta ketë klasën shtruar në pllaka. Zotri, nëse a mund të lini numrin e telefonit tek vajza që lat pak më herët? Që folët në telefon. Ju lutem na lini numrin e kontaktit. Ju lutem që ne si print. Mos u shqetësoni fare. Ona publike, unë nuk komunikoj me gazetarët. Po mos u shqetësoni fare për këtë pjesë, absolutisht jo. Absolutisht mos u shqetësoni sepse mbajmë ne përgjegjësi për këtë pjesë. Kështu që mos u shqetësoni fare. Vetëm na lini numrin e kontaktit që të marr gazetaria ti që ti thoni se ku është dhe absolutisht për këtë pjesë mos u shqetësoni fare. Po. Mos e mbylli ndërkohë telefonin. Shumë faleminderit. Ndërkohë presim telefonat e radhës, marrim telefonin, lutem, Daniela. Okej, alo, përshëndetje. Alo? Kemi telefonat? Alo, mirë mëngjes. Alo, ju lutem flisni, përshëndetje. Alo, përshëndetje edhe një herë për erë fundit, ju lutem. Okej, shumë mirë. Do të ndalemi në telefonatat e radhës, jemi në 2-13 minutat e fundit, në këtë komunikim të drejt për drejt me qytetarët në 04-234-720-069-670-24, këta e në numrat tanë telefonit, me të cilë mund të bëni protagonist për ditë shumë të kësaj hapësire televizive dedikuar vetëm qytetarëve shqiptarë për të shprehur mendimet, problematikat dhe hallet që ata kanë, jo vetëm për vete, por edhe për komunitetin ku ata jetojnë, si që ishte dhe rasti konkret i shkollës, një ndër shkollat në zonën e Kulbinit, ku kërkohet para prindërve të nxënësve për të shtruar institucionin arsimor që të paktën është një detyrë minimal për të qenë në kushte dinjitoze për të pritur nxënësit fëmijët e vegjël dhe të moshave të ndryshme. Gjithsesi, mbetet për të konfirmuar nëse është i tillë si fakt apo jo. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përgëzoj për emisionin tuaj. Sot të mora vetëm t'ju falenderoj. Për emisionin duke filluar të Bashkim Hoxha te 24, te juve zoti Klodi, edhe te Raport TV te Kandi. Janë emisione për popullin e dashur, për gjithë popullin, i dashur apo i pasur. Unë janë emisione këta, se e thënë një pjesë jo komuniste, jo demokratë, të thot komuniste demokratë, dhe në ka anë zhe ndek këto, komunizme dhe këtë, por, edhe si kur tjesh komunistia, se kuftë të tjesh të emision, nuk hinë punë,
Hënë punë kjo që kjo jeni të pa anësëm, kjo është një emision për të gjithë. Unë kam partin time. Pam partin se ti ku aderon, ti ose pra. Unës e tjetëri. Jo, unë nuk aderoj në asinjër, e them dhe publikisht, kështu që... Po, bukur shumë, po, pambarësisht. Fare, sepse, e di pse, nuk më, deri në këto momente nuk më ka përfaqësuar asë njeri, ashtu si që unë kam dashur, kështu që edhe unë jam të reguar indiferent ndaj këtyre gjërave. Po, këtë ndërtim kemi në si komë, si politikët i Shqipëri, këte kemi ndërtim. Por, por gjithësësi, emisionat tuj unë i përgëzoj, edhe me gjithë zemër u përfëndes. Falinderi. Nuk e të proj, nuk e të proj pëse sem, dhe ato që kanë garku ju me këte emision, dhe ato që diku që kanë garku me këtë emision. Po tjetër? Përgëzoj dhe ata, nuk e të proj pëse sem jeni të me këndufë. Pse, pavarësi se ne semi gjithka, gjithë ato probleme që kemi ne, ke, ju nuk pak probleme, edhe i pasherojnë. Pavarësi se në të furdhër, apo ato që në dëgjojnë. Por ju përgëzoj dhe njëherë, jeni të me këndufëm. Dhe ka se më dhe një gjanë. Po? E ke këthyr një ditë tërherë prapi telefonus, mirë që e këthe prapë, sepse emision e ndërton ti. E se mund të këdhofen në emision, po kjo mund t'jen disa e fondime nga i, si thur, nga i mlefi, por të një pjesë, këmë fanë, këmë bërë disa vërgjët voglja, tek një pjesë që flasën pa lidhje, dhe manë që nuk janë serios, mirë, dhe në presh. Por dhe të temë këte që e ke këthyr një treherë prapë, Pa tjetër, edhe do t'a këthej gjithmonë, është pa diskutushme. Po, u duhet se me lene dhe të spret që mos është bëtë. Po jo, po unë e di, do më thënë, dëgjo, kjo është një format i veçantë, ju përmëndët edhe dy kolegë të tjerë të nderuar, që bëjnë, po kjo është një format i veçantë me të cilën ne nuk mjaftohemi vetëm duke dëgjuar qytetarët, por i shkojmë edhe përtej asaj, pra dalim përtej kësaj studioje. Ne shkojmë në teren, flasim me qytetarin që ka problematika, flasim me institucionet ku ai ka shprehur problemin dhe mundohemi që ta zgjidhim aq sa është e zgjidhshme. Në të paktën në shumicën e rasteve kemi bërë dhe kemi transmetuar kronikat. Por ama, unë nuk mund të lejoj njëri që të tallet me këtë format, sepse këtu punon një staf i tërë, duke filluar nga unë dhe nga të gjithë këtu që ngrihemi në orën 5 të mëngjesit për të shërbyer publikun dhe bëjmë me kënaqësi pa diskutim. Edhe nuk mund lejojmë që dikush i ulur në koltuk të ngrohtë apo të freskët në bazë të stinës. Të bëj ironira të tallet me këtë program. Kjo të paktën është minimale dhe unë respektoj thash ata që më kanë besuar ta bëj këtë emision dhe në radhë të dytë veten time sepse unë jam i përditshëm. Kjo është e gjitha. Sigurisht, po dhe ne si popull. Patjetër. Dhe ne si popull, populli i varfër. Ne kemi shumë besim tek ju gazetarë, sepse ju jeni ata. Që kërkoni të freskët e politikës në disa herë tjera. Ju jeni ata që zbuloni politikën, e zbërseni politikën, kërkoni të freskët e... Edhe një gjë, edhe unë kur them që nuk lejohen dy herë telefonatat, tani nuk lejohen dy herë telefonatat, sepse janë aq shumë sa të tjerë thonë, po dalë, këj po telefonon dy herë, edhe mua s'më hape telefoni, tani... Sigurisht, lutem. Gjithse si janë dakord. Nëse, s'ka problem, se një rast është, kështu që... Gjithsesi, unë edhe një herë ju falenderoj dhe... Faleminderit shumë. Mirë, shumë faleminderit, faleminderit shumë. Një uroj një ditë mbarë dhe ju dhe ju përshëndesim. Presim telefonatën e radhës, alo përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Kisha një më shumë një shqetësim. Po zotri. Mua më ndodhi para 10 ditës me makinën. Nuk ishte motor dinamos, makinës nuk do ku makina. Po nga telefoni ju? Nga Tirana. Po. Nuk do ku makina, okay. Na do me një kafe aty hapa krahun, po le më të karrotreshit. Karrotresh okay, vonuar nuk erdhi, nuk kemi aty birë më të drejtë. Okay, më sa për me servisit, a i thaj, e ta ka vashë a vashë në makinëta, se nuk frenote, nuk pret timonit, përsi që veti... Po. Pizë më një. Edhe po e, dhe, okay. Gjatë ku më kapi, po së kohë policisë. Okay, bon, më parri, po fisë në telefon, të vajtë a vashë, dhe parri pisha, dhe për të ta kolli, doli për gjinja kolli, dhe më morë më të mërë, okay, dhe i këtë i më bregu. Si shtes, të shi dole komision. Në komision, mua më plakun për teta një vit. Më shumë shqetësim, se jo se... Po. Një vitë, të shimë, shumë mund s'kam borë, morë 50 vjeqë, atë një shkelje, më atë për plasa, atë një gjotë, do këtë makina një vitë. Për qarë si, pak një vitë, një mujë, okej, dhe në të reflektoj, ose tre mujë, një vitë, pas një lojë, po t'ju së si, po që, a ka pukë një rija, do, shqe e këtë mida, do, po t'jo, që makinë ishe pishur. Okej, atë që mora, që hopën, dhe 3 ditë mre në rezim asë digjit, pa më në që me hiqë patetën një vitë. Po bra.
Kjo është kryesor, po ne më shumë shqip. Jo, po po po, e kuptoj. Domethënë realisht në moralisht dhe nga ana njerëzore duhet të kishim marrë parasysh që automjeti ishte i prishur, ecja ishte e sforcuar, nuk ishte burim aksidenti. Por e pa vetë makinën, kam dhe letrat e servisit. Po po. Një makinë më zonë një patent më mirë, okay, deri aty ishte mbrëmë, bllok, okay, shansi. Se më i patentën një vit. Po bëjti një muaj ose tre muaj të paktën. Mos ka pasur shkëlqje, po të numër dije. Po po po. Tashi kjo është ideja. Çfarë do të thotë bën të shkëlqej ligjin ashtu? Një vit çfarë bën po patentën? Po. Do të duron të pa makinë të makinë. Po, do të dërosh dalësh në rrugë. Po pra po, kjo është. Kjo është ideja. Hajde rrosh këtu. Faleminderit, faleminderit, gjithë mirë. Po po, e kuptoj. Po e kuptoj se kjo nuk zgjidhet tani, kjo ka marr fund, kështu që e. Po them se një vit. Normal, normal. Kjo është profesorisht vej 6, vej një vit 5 parë. Po po, tjetër pra. Direkt me para një vit edhe taksativ është rregull. Tjetër planueshme. E kuptoj, kuptoj. Faleminderit, faleminderit gjithë mirë. Okej, shpresoj që ndoshta të marrin ndonjë ditë. Ju marrin dhe të thonë që për ta kthyer, por gjithsesi presim telefonat e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Përshëndetje, zotrin. Urim në emision. Faleminderit. Jam një qytetar në zonën e Dumres, kam marrë folën në pat 4-5 muaj, po tash na hoqën atë televizion e juve sot me fit kapa. Po. Edhe kam bërë kërkesë për shembull për atë televizionin ke pompat vadise që paguim jemi lekë në mujt për atë. Mm-hmm. Kemi në përliqenë dhe Dumres që kemi pompa vadise kështu e paguim televizor. Po, po, po. Komunikove e me gazetarën, sa do vi, nuk erdi, unë jam dhe smu, jam i valit atë. Edhe kështu. A ju ka marrë gazetarja në telefon? Ju ka marrë gazetarja në telefon? Në mujt në telefon, ka 5-6 mujt. Edhe pasaj sa të vi, lidh njëzit që janë aty, edhe nuk erdi. Edhe unë pasaj u shputat ma shu të një aji numëri mu humi edhe. Do t'ja kujtoj unë pas emisionit, pa mera. Urva? Do t'ja kujtoj unë kolegës pas emisionit, me kë folit apo nuk e ndi, nuk ja u thajmer. Mo sa më telefonin. Jo, jo, me kë folit, me kë gazetare. Apo nuk ja u thajmer. A, nuk e ndi. Okej. Okay. Po ju thoja që do komunikoj unë me gazetaren pas emisionit edhe t'ja ri kujtoj si problematik, kështu që pa mëra. Po, e kemi, a ju ka marrë gazetari, edhe unë e kam të shnimet, kështu që do kontaktoj ju me gazetarin. Dhe do ja kujtoj, po, Belçi, fantastik Belçi. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Është larguar. Okej, okay, jemi drejt fundit, në 3-4 minutat e fundit e emisionit ora juaj dhe për sot, në fakt hapësirës dedikuar telefonatave, pasi në orën 7:30, ne jemi pasyrën është typit ashtu si çdo ditë 04-2344-720-069-670-24 dy numrat e telefonit, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndes. Faleminderit zonë. Herë të parë për këtë sezon. Shumë faleminderit. Kam ardhur nga pushimet. Po. Keni ardhur tani nga pushimet? Duke pak a shumë për sa i përket, po ndigjoj lajmet kam ardhur ka një 2-3 ditë. Po, sa pushime të gjata pas keni bërë? Deputetve. Po, po. Mu më bëm përshtypje, kjo opozita jonë, përse është paguar nga ky popull dhe është zgjedhur? Për të shkuar në parlament, apo të bëjnë si mbas qefit të tyre? Unë këtë të kuptoj. Po, dalin në teren. Ata du të ndjeri në pa, qëfar ka populli, dhe pra të jam votuar. Nuk jam votuar të bëj Basha ose Berisha si ty i mëndje tyre. Si të përfitojnë për çdo gjë. Po dalin në teren, pra. Lutem, jam shumë e irrituar me këta politikanë tonë. Ku po na çojnë? Ku po na çojnë? Nuk se kuptoj. Nuk e di. Jemi si asaj që në ndërtim po zinë që ku do përfundojmë. Më vjen shumë keq, më vjen shumë keq që këta politikanë tanë nuk mendojnë për këtë popull, po mendojnë për si të pasurohen. Si të pasurohen. Asgjë tjetër nuk bëjnë. Mu vjen keq dhe i bëj thirrje opozitës të shkojë në parlament dhe mos e bëj kundërshtime ndaj popullit. Se kjo është në kundërshtim me kushtetutën, sepse ato janë paguar nga ky popull për të votuar dhe për të ndjerë në pa gjithë hallet e popullit. Ka shumë halle ky popull. Duhet i përshtjellin atje në parlament. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Mirë. Mirë. Gjohë më mi emision nga dhe drejtore në Hamës aty. Po. Për këto. Sot dhe për këtë dekoret, i gjukët lirë ti, se dhe në Mileshi, që do të bojë reklami, që i duhet të ti? Jo, për janë tjere, për janë shtrejnë. Ne, për së një zë këtë gjemë legët dhe për kujse në Mileshi.
Ka bëj shumë për të sa mos shpirtin. Ke punu 50 vjet për këtë vend. Vje punë prapë në unë ngapët për në burë. Vë dhe shpirtin a mërë, që s'ka që të mojnë. Mhm. Dhe kartë? Po, përëm. Gjithë mirë, faleminderit shumë për telefonatën, presim të radhës, alo, përshëndetje. Okej, është larguar 04-2344-720 dhe 069-670-24, këta e ndërmër të në telefonin me cilin më në boni protagonist. Jemi drejt përfundimin, në fakt, kështu që presim telefonatën e radhës në këto momente, sa po kam bëritur në studion tonë. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Mëgjes, mirë. Nga Durrës, prapë. Po? Kosh pagush ujtin për të këne, 20% të vëshë, që kosh italinë 23% të vëshë, që a bëjnë ta më që rogë është kanë rritë, ti se dhe gjithë za, a kujnë e gjitha të ujtë. Gjithë, ku e bimë që korupcioni këto. E dhe këtë zonë që folje për opozitë, që opozitë? Opozitës të ta e ndysin kush kërë në parlament. Më mi që kojtë që të gjithë Durrës, të shofin Durrës opozitë, dhe sa parlament. Mm-hmm. Durrës është sot me qëra fjallë. Takë, qëtar nga pushim e të jo. E të shikë në flistë të propozitë të jo. Nese, se cili ka mendim në vetë, kështu që edhe ju keni të ujë. Normale, normale. Edhe për këto, bil televizorët, që televizor nuk në popullit të shofi sa fukaj njës. Që televizor është dumë këta. Për e të televizor kemi, qëtar në televizor që shofi, basë në gjithë të bëshumë. Hajnë, akuma në verë të hasë groshën. A që fukara ujtë është këtu. A hajtëma, i popullë. U dhjë bëjzje dhe të duhe mina për këtë thotë Aldo, në gjesë. Dhe të këni vëtu, dhe të hajni. Një e papëse. Mi vëtë gjoshin, zojnë, falem dhe shumë për telefonatën, presin ndërkohë edhe të ladhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mi më gjesë. Mi më gjesi. Po. Jam një zonjë nga Fjeri. Po. Po, zonjë, flisni. Nga fshati Petrov, komuna Mrostar. Mm-hmm. Më digjoni? Po, zonjë, ju digjoni, flisni, ju lutëm. Dhe kemi një ashtu nga fshati, për të marrë një certifikat, nga ka i komuna, nga fshati Mrostar, ka shkuar në fshatin Vajkan, ku rri administratori me shpi. Administratori rri me shpi në fshatin Vajkan, ku ndan me fshatin e Lushnjës, me Ardënicën. Dhe ngrihemi që nga fshati Petov, shkojmë, po, do ikim po shkundaj me atë, na duhet certifikata, do të marim certifikatën, do vemi në Fierë, do vemi nga Fierin atë, në një kohë që komuna e Mrostarit ka 30 vjet, ajo komunë, ndërtes dy katëshe, me 5-6 dhoma. Po pse ka shvendosur, sa kohë ka që ka shvendosur në zonjë? Ajo ndërtes që ka vajtë komuna, në vajtë... Më dëgjo pak të lutëm se jemi... Pesa e administratorit. O zonjë, a më dëgjoni apo jo? Në vogël në mes, shtëpin këtej, ndërtesën e ka patë në dhe në ka vetë ndërtesën e ti, e beri, e mërë ka marë me kjera, nuk e dim. Po më dëgjo pak se kam edhe unë ja dy pyetje, zonjë. Komuna atë lënë, dhe ne këtu do shi torturohemi, duam një certifikat, duam një dokument, do ngrihemi që këtej të shkojmë atje se me që e kështë administratori shtëpin atje, edhe që atje kësehemi do vemi në Fierë. Nga Fieri do ikim prap atje, nuk e dim. Më dëgjoni, o zonjë, më dëgjo pak, të lutem, o zonjë, më dëgjo pak. Okej, ikim, pa ikim nani, se s'ka kuptim dhe më thënë. Okej, ne do shkëputemi për japësi fare të shkurtër publicitare, për të rikëthyrë vetëm pas pak, më pasurin është të vitë mos u largonë. Kthyer në pjesën e fundit të programit Ora Juaj edhe për sot, jemi transmetim të drejtë për drejtë deri në përfundim në ndalimin tek titujt e gazetave që kanë mbërritur në redaksin tonë. Përditshmja koha jon ka titull kryesor për sot, PDU ikën, deputetët rrin në pushtetin me pushtetin e Partisë Socialiste, kryeshkrimi që vjen i plot në faqen 3. 20 vjetor i vrasjes Basha, pushteti i lidhur me krimin është pengesa për ëndrrën e Azem Hajdarit, detajet në faqen 4 dhe 5. Dialogu me Serbinë, Meta, Kosova ka nevojë imediate për konsensus politik të brendshëm në faqen 24. Përplasja, gjiknuri Voltana Ademi t'i jap dritën jeshile për bypassin në Shkodër në faqen 8. Forum të kryetarëve rajonit, kryebashkiaku Velije pritet në takim homologun e tij nga Sarajeva, Abdullah Skaka në faqen 13. Mbrojtja sociale Manastir Liu, familjet me ndihmë ekonomike, bonus 300 lek për çdo fëmijë që kanë në shkollë në faqen 15.
teatri Vasili po ndryshuan ligjin e teatrit, do ndryshojnë edhe kryeministrin në faqen 10 të këtij shkrimi. Ish ministri i drejtësisë teatri Manjani, nisma e ligjvënësve është antikushtetuese dhe papranueshme në faqen 9. Vendimi majoranca hap garën për teatrin e ri, shalsi teatri aktual do prishet në faqen 10. Kreu i Amas, fikja e sinjaleve televizive, katër antarë të Amas kërkojnë shkarkimin e Gentian Salajt në faqen 14. Vion nga numri i djeshëm i Kohajon përgjigje detyruar ndaj ambasadorit rus në Tiranë nga Nikol Lesi në faqen 6. Për çollën titujt e gazetës Kohajon, zhvendosemi tek Gazeta Shqiptare. Ishte për ndjekurit emrat e 250 përfituesve ndër shpërblimi financiar kush merr paratë kësti të dytë, 3 muaj afat për plotësimin e dosjes si veprohet kur llogaria bankare nuk është aktive. Trashëgimtarët duhet të plotësojnë dokumentet në drejtorinë e pagesave. Kryeshkrimin e gjeni në faqen 18. Rënea mosyn tek të fortët e Niklës, 5 në pranga, kapen armë dhe municione. Arestohen Walter Bambje Lutfi Haka. Operacioni Forca e Ligjit, policia bën reprezalje në orët e para të mëngjesit. Lexoni në faqen 7. Bestik Mustafaj, PD, nuk është aty ku duhet. Omazhet, 20 vjetori vrasjes Azem Hajdarit, bën bashk demokratët. Kreu i PD-s do pastrojnë politikën nga krimi Meta Demokracia do guxim në faqen 3. Opinioni ditës nga përparim Kabo, Dea flet me gjuhën e imazhit në faqen 20 dhe 21. Por rubrikën opinionit nga Astrid Patozi, PD është sot më keq se para 20 vjetësh në faqen 21. Kuvendi i Kosovës Veseli takon Metën, Ruçin dhe Bashën, konsensus për dialogun me Serbinë në faqen 4. 14 shtatori, motra e nanos telefonojnë ambasadë si është invëlla nga Ylli Polovina në faqen 10 dhe 11. Rëfimi 61 vjeçari nuk e kam përdhunuar vajzën time, më rahën të pranoja në faqen 5. Dhe shkrimi përmbyllës në rubrikën e suplementit, Çelët ekspozita Greg Rama, traktat për artin, kush e shëmton të bukurën, është i korruptuar. Ishin këto titujt edhe të gazetës Shqiptare, ndërkohë ne zhvendosemi te kepërditshmja shekulli. Rënea në fshatin e Tritolit, 4 të arrestuar në Nikël. Shoqërohen 11 persona, mes tyre vllai i Durimbamit, i arrestuar dhe djali Naim Çangës që u vra në atentatin ndaj Hajdarit në faqen 12 dhe 13. Nuk Fleckenstein, kodi zgjedhor kusht për çeljen e negociatave, raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian për shekullin, zbatoni rekomandimet ose bëj odirit, reforma të diskutohet edhe me partitë e reja. Zidhja, rezistoni, kjo qeveri ju ka frikë, në faqen 11 nga Koço Kokdhima. Juncker, Bashkimi Evropian do të dërgoj 10 mirojen në kufit e Ballkanit, në faqen 6. Besani Kasani, jam e pastër. Prokuroria shkarkohet edhe në KPA, në faqen 14. Emrat të përndjekurit gati kësti dytë për 230 trashëgimtarët, hapet procesi për dëmshpërblimin e ish të dënuarve politik. Brenda 3 muajve, përfituesit duhet të dorëzojnë dokumentet, në faqen 17. Nga Arbëra Galliu, unë djali 2 emigrantëve, pjesë e festivalit të Venecias, në faqen 18 dhe 19. Tenderi, ndihma ekonomike, paratë shkojnë për sondazhe, në faqen 16 dhe 17. Opinion nga Arben Rozhani, reforma zgjedhore, vettingu reali politikës, e lexoni në faqen 9. Projekt ligji, qeveria do të hap garën për teatrin e ri, shalsi po reflektojmë, në faqen 7, e lexoni këtë shkrim përmbyllës të gazetës Shekulli. Ecimet përditshme në tema, hetimet në Amerikë dhe përfshirja e kreut PD-s me personazhe të dyshimt, Lulzim Bashës po i shtrëngohet laku nga FBI në faqen 6 dhe 7. Raporti gazetat shqiptare në pikën e vdekjes, ja të ardhurat e tyre dhe kush është me humbje dhe kush me fitim në faqen 7.
short lista në zyrën e Bashës, 5 kandidatët më të përfolur të opozitës që synojnë të rrëzojnë dinastin Dako në Durrës, në faqen 3. Punësimi në shtet në nivelin më të lartë që nga viti 2005 sa shqiptar zun vend në zyrat e shtetit, në faqen 11. Shohim të tjera shkrime në gazetën Tema, skandali fruta dhe perime me nitrite 10 herë më të lartë se norma, në faqen 6. Ema Andrea, sikur mamat mos kishte hypur në atë kamion, në faqen 10 dhe 11. Tani kuptohet pse Hashim Thaçi sulmoi Berishën, në faqen 8 nga Mero Baza. 21 familje gjirokastrite ndezin qirinj për qeverin nga Kristo Mërtiri, në faqen 8. Çtu desh ky takim Albin, në faqen 9 nga Agim Vinca. Shkrim: në Shqipëri kemi mbetur vetëm ne që bërtasim, kam vendosur të jetoj këtu nga që sikim dot, në faqen 9 nga Profesor Artan Fuga. Ky shkrim përmbyllës i gazetës Tema, ecim më të përditshmen MAPO. Operacioni policor, mësimje mbi të fortët e Niklës, 5 vet në prangë. Forcat speciale Renea dhe FNSH mësuin në fshatin Nikël dhe arrestojnë 5 persona. Gjatë operacionit janë kontrolluar banesat e të fortëve të zonës, si Flamur Haka, i njohur me pseudonimin Tuku, dhe Durim Bami. Aksioni në orën 3 të mëngjesit nisi me ndërprerjen e energjisë elektrike. Kapen dhe sekuestrohen armë, municione, para e makina të blinduara. Në faqen 3 lexoni shkrimin kryesor. Kinematografia, financimet për industrinë e filmit. Shqipëria vendi i fundit në rajon, në faqen 14. Seminari Media New Trends, Institutit Pashko, 21 pyetje nga studentët e komunikimit për Eni Vasilin, sfida më e vështirë, tregu i padrejt me Gjinin. Lexoni në faqen 13. Suplement MAPO Sport, Duka del kundër lojtarëve dhe vot beson Panucin, t'i japim kohën e duhur, në faqen 9 dhe 11. Kufit Kadri Veseli flet nga Tirana, territori i Kosovës i panegocueshëm. Kosova ka shtetin e vetë të pavarur, ka kushtetutën, dialogu për mosenimin e integritetit territorial dhe mos pasje të asociacionit të komunave serbe me kompetenca ekzekutive, në faqen 4. Editoriali ditës nga Ervisi Liazaj bëhe për teatrin Zori në Pah, mëkatin original të qeveris, mungesën e garës. Kuvend, bojkoti vijon sot, opozita mbledh parlamentin në Durrës. Koment nga Adam Tuz: leksionet e harruara të krizës financiare globale, në faqen 6. Sa më shumë shkollat të mbyllura, aq më shumë kullat lartësuara, nga Gentian Kaprata, në faqen 7 në rubrikën e komentit. Përfundojmë edhe me MAPO Neci, ndërkohë me gazetën e radhës Dita. Vrasësit e Hajdarit, 20 vjet nga vrasja, 3 dëshmi ekskluzive dhe një fotografi që tregon dy personat që nxorën në prit. Rrethana, fakte dhe dëshmi endet pas zbardhura, 20 vjet pas vrasjes së deputetit demokrat. A do ndikojnë këto në zbardhjen e së vërtetës në rast se rihapet procesi? Pse ka refuzuar për 2 dekada me radhë Sali Berisha për të dëshmuar mbi ngjarjen? Cili ishte roli i Gens Polos dhe kush ishte më shumë interesuar për vrasjen e Ajdarit, në rrëfimi Zet Haxhis, Jahu Mul Osmanit dhe Hamdi Haklejt, në faqen 23. Analizë nga Mero Baze, tani kuptohet pse Thaçi sulmoi Sali Berishën. Debati, loja me vettingun në politik, asgjë nuk është ashtu si duket, nga Lorenz Vangjeli, në faqen 7. Kultur, rëke dramash, Mojkomi ose saga e palimpsesteve, në faqen 16. Testimi, licencimi i mësuesve të rinj, kushti i ri për diplomat që duhen. Ja që duhet të bëjnë kandidatët që nuk janë pajisur me diplom të ciklit të dytë të studimeve, testi javën e ardhshme, në faqen 14. Tatuatorja 18 vjeçare Gjilpora e ëmbël e Kejdës, në faqen 13. Fshati që i dha emër Shqipëris, por që ngeli vetë pa emër, reportaj nga Frashëri, e lexoni në faqen 18. Ishin këto pra titujt e gazetës Dita. Ndalemi tek e radhës Telegrafi me titullin kryesor për sot: hormonet
dhe pesticidet që po helmojnë shqiptarët. Skandali, mishi ngjyrosur, frutat dhe perimet që përdoren nga konsumatorët në vendin tonë përmbajnë 1000 herë më shumë se norma nitrate dhe pesticide, duke shkaktuar sëmundje vdekje prurëse dhe kanceroze. Reagojnë specialistët, nuk kemi laborator shtetëror për të bërë analizat, ja faktet, në faqen 8. Presidenti Ilir Meta priti analistin Frank Shkreli, ish drejtori i VOA-s për Eurazin, i dhuron kreut të shtetit tri vëllimet demokracia nuk pret. Presidenti Meta, vetë dashuria mund ta bëjë Shqipërinë nuse, ndaj ta duam të gjithë që ta kemi një zonjë të vërtet. Në faqen 12 e lezonit plot. Projekt ligji teatrit kombëtar Artan Shkreli do të doja të restaurohe teatri, jo të shembej, deputeti Shalsi nuk ka vlerë kulturore. Alpetroli largon 600 punëtor, qeveria heq specialistët dhe i zvendëson me militant të rilindjes, naftëtarët pa status në faqen 3. Bojkoti i parlamentit, majoranca do që vetingun në politik ta bëj Spaku dhe BKH-ja, opozita, vetingun nuk është hetim penal. Në faqen 2 lexoni plot, bashkim Pitarka, pse u sulmua raporti i rejisë së Malilës, pranimi i Shqipërisë në KSB, materialet sekrete dhe roli i Ramizit, pse biroja politike nuk e pranoi kartën e Helsinkit dhe mbërritja në Shqipëri e Amerikanit të parë, në faqen 14 dhe 15. Politika e ditës, presidenti Meta priti kryeparlamentarin e Kosovës, Kadri Veseli. Sali Berisha, Azem Hajdarin e ekzekutoi shtetin me uniform. Mesila Doda, na vodhi votat jo zgjedhje me Ramën kryeministër, në faqen 3 dhe 5. Specialisti Fadil Kepi, trajtimi i kujdestarve të invalidve, kempi dhe kush janë funksionet që përfitojnë pension suplementar, trajtimi ish kooperativistëve dhe ish të dënuarve politik, në faqen 10 dhe 11. Mozaik dhe aktualitet, AFM 541 milion lek kompensim për dëmet e sigurimeve. Shtohen 6300 punësime të tjera në shtet në prill qershor. Raina Kovaci, Dora Distria dhe George Sand, lajmëtare të epokës moderne. Qeveria miraton marrëveshjen e tre ortakëve të Air Albania. Oran Frashëri, 74 vjetore çlirimit të qytetit të Beratit, në faqen 2 dhe 16. Opinion dhe koment, që pun ka bëja me teatrin nga Vangjur Saro, në faqen 7. Dhe shkrimi për bëllës, ti dhe ata nga Adriatic Dosti, në faqen 6. Përfundoj me Telegrafin, për colëm titujt në faqet parë, për të zhvendosur tek e përditshmja integrimi me kryeartikullin për sot. Ligji korruptiv, Kejdi Mehmetaj, teatri është i shqiptarve dhe do të mbetet i shqiptarve me çdo kusht. Deputeti e Lëvizjes Socialiste për Integrim, mirë se duan të përfitojnë miliona euro në kurisë të pronës tonë publike, mirë se bëjnë çmos të shkatrojnë identitetin tonë kombëtar. Tani duan të na bëjnë edhe për budallënin. Në faqen 2 lexoni këtë shkrim kryesor në gazetën Integrimi për botimin e kësaj të njëjtë të datës 13 shtator. Intervista e sekretarit të përgjithshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Endrit Brajmllari, përfaqësuesi dhe majorancës të lidhur me krimin, duhet pastrimi qeverisë dhe i parlamentit, në faqen 3. Farsa e garës së hapur, kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vasili, po ndryshuan ligjin e teatrit, do të ndryshojnë edhe kryeministrin, e lexoni në faqen 2. Koment nga Luan Rama, paradokset e një seminari, e lexoni në faqen 5, me delegacionin e Prishtinës, Meta, Kosova ka nevoj imediate për konsensus politik të brendshëm në dialogun me Serbin. Reagimi i deputetit të Lëvizje Socialiste për Integrim, Edmond Panariti, qeveria po favorizon vetëm një grusht si përmarsish si në regjimet autoritare, në faqen 4. E konfirmoi edhe KEA.
Raporti alarmant i organizatës Kombeve të Bashkuara, shqiptarët janë më të uritur në Europë, nuk kanë para për ushqime në faqen 6. Giganti i vlerësimit të kreditimit pas Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore, Moody's, kritika partneriteteve publike e private në Shqipëri, përbojnë rrezik fiskal në faqen 6. Përfundojmë integrimin e ecimet të radhës dhe të fundit Gazetë Sportive Gol, Daja Shehi në Vlorë, profesori kundër nxënësit. Flamurdari Skënderbeu është kryefjalë e javës së katërt të kategorisë superiore pasi përplasjen dy skuadre me ambicie të mëdha këtë edicion, e që për momentin kryesojnë së bashku me nga 7 pikë. Faqen 2. Asnjë surprizë, fitojnë të mëdhat Breshëri Golash nga Laçi e Luftëtari. Mes fushori mbjetoi sëmundje së rënd, Muçar i kthehet te Tirana. Mbrojtësi refuzoi Shqipërinë për Kosovën, FIFA se lejon të rikthehet as te Suedia. Në faqen 2, vendimi u kapi dehu gjykata e Londrës, dënim shembullor për Loris. Dukas është momenti i llogoreve, Panucci të reflektoi, presidenti i FSHF-s kërkon maturi në gjykim sepse rrugëtimi në National League sapo ka nisur. Në faqen 2, ishin këto titujt e gazeteve që kishin mbërritur në redaksin ton. Tu përfundon ora juaj edhe për sot. Rikthehemi nesër në të njëjtën orë. Bashkë takojmë vetëm pas pak minutash në edicionin e parë informativ këtu në Radio Televizionin Ora News.